Besoj se kjo është me një rëndësi shumë të madhe, për ne do duhet falenderoja miqtë e mi të dashur që erdhën në Novi Sad, jeni gjithmonë të mirë se ardhur dhe të ndjeni në shtëpi. Ju falenderoj shumë. E përmbyllim konferencën dhe do të kërkoja zoti president që të bëni një foto pra me duart bashkuar.